Mirëmbrëma, mirë se gjem shikues të nderuar, sërish jemi bashkë drejt për drejt, por sonte në studio jemi bashkë me doktor Rushit Salihi, pediatër me prejardhje nga Tetova, por që jeton dhe punon në Sloveni, si që tash më erët, jeni pediatër, nderimet e mia, mirë se erdhët në këtë emision të sotëm të drejt për drejt. Mirë se gjeta, është përnësia ime, t'jem gjdo herë kur jam në Advi, një safiri juj. Doktor, jeni në Tetov këto dit dhe ja, e kemi lënë ashtu që rastësisht kur të jeni këto, të vini edhe drejt për drejt në studion e provitës, thjeshtë për të na informuar, për të na këshilluar pse jo për smundjet më të shpeshta të fëmijëve në sezonin e, ose në këtë sezon, por thjeshtë në fillim të emisionit, kush është doktor Rushit Sali dhe të shofë se nuk përshkëputin nga vendlindja, po me rezultat dy dekada e gjysëm jeni në Slovenia që punoni. Këshu e nga vitin 98, jemi në Sloveni, më thonë, si me thonë shkurt, tre javë pas diplomimit në Tiran, fakultetin e mjekësis. Kemi qenë gjenerate e parë që kemi fillu studimet në Shqipëri, dhe barum me sukses në vitin 98, tre javë mas diplomimi si që tash më parë, u shpërngullëm për pak kohë në Sloveni, për të bënë nostrifikimin në shkollim të më të tjeshëm specializim si që i themi ne në fushën e mjekësis, edhe do këthehmi shpejt. Edhe ati këtu jemi 23 vjetë gati 24 vjetë në Sloveni, që do të thoja një jetë goxhaja, do të thonë gati qëreku jetës, atje me punë, me jetes, kemi kryu familjen, të shi më pyetet si keni artë tani, ka marrë pak sa privatisht, pak sa për shkaqe punës, se djalin e kam, do të thonë, ma të që mendojmë që të kthehemi këtu, shprehu dëshiren që filloj këtu fakultetin, ose të vazhdoj më mirë, kështu që sot filloj në fakultetin e mjekësisë dentare në Universitetin e Tetovës, që është edhe kënaqësia ime, faleminderit, kështu që punojmë në të rrugë të kthimit, po sa do punoj institucionet e këtuit, se janë edhe pak çështjet kështu, po do shohim tash i kemi shpresa se diploma ime rrinë në sirtarët e Ministrisë së Shëndetësisë. Nga vitit 2018, kemi ca sinjale që do nostrifikohet diploma e mbarume në Bashkimin Evropian, flasë për diplomën e specializimin, ndërko që diplomën e fakultetit të mjekësisë e kam kry në të mënirën shumë korekte, shumë shpejt, sa që asaja kisha frikën, sajtë Evropës nuk e kisha frikën, po... Doli e kundërta. Po, ja që doli e kundërta, po... Gjdo e keqe ka një të mirë, i them këshu. Do shta, do e të regojat kom ngullësin time, që me dëvërtet du të kthehem, edhe besoj se dheja arim përvojnë mbi 20 vjeçare në Sloveni, të sjelim këtu në Maqedoni, që populata ime, partia ime, pacientët e mi fëmit, tjenë ashtu si që e meritojnë, shnosh. Kur jemi tek fëmijët, e dim gjithë se janë temat më të prekshme dhe gjithë ne mundohemi që të kemi fëmi dhe investojmë në gjdo mënyrë që të kemi fëmi, dhe me thanë më të shëndosh, po ja që kemi edhe problemet e shumëta, apo jo, sidomos tani në sezonën e vjeshtës, kur para se gjitha shë dëgjojmë shpesh edhe për alergjit, edhe për ftohjet, po edhe për virusin e gripit, e kështu me radhe, gjithë kjo neve në bëndë, me thanë që të ndihemi, apo jo, ose të marim hapa që të jemi më vigilent për të parandaluar paraqitjen e këtyre problemeve shëndetësore, por nuk kemi ku të ikim vijojnë kopshtet, vijojnë shkollat, e kështu me radhe, ja shpesher tash ambulancët, këtu s'paku të këne, janë njaftë mbushura me fëmi të cilët janë të prekur, qof nga smundjet infektive, apo pse jo edhe ato që i shkaktojnë bakterjet e ndryshme.
Si ju do e këshit komentuar? Që pastaj të vojmë edhe një krasim në Maqedoni, Sloveni, janë këto problemet njëta apo si? Smundja është e njëjtë. Populata, ti themi këshu, gati e njëjtë. Po, trajtimi ndryshon, po edhe ajo, dhe më thënë, nga përvoja ime shumë vjeqare, dhe kohës fundi që kemi pas një projekt, që ka qenë në fakt projekt i trajtimi të mbi peshës tek populata fëminore edhe adolescente në Sloveni, e udhëhequr nga, e finansuar nga Bashkimi Evropian, Banka për Zhvillim, e mbikëqyrur nga Instituti i Shëndetit Publik të Slovenisë dhe Ministria e Shëndetësisë, kam qenë i kyçur në këtë projekt nga fillimi deri në fund në dy institucione të ashtu quajtura qendra të mjekësisë parandaluese ose prevencionit, të ashtu quajtura qendra në këta dy shtëpi shëndeti që kam qenë i kyçur, edhe kemi trajtu këtë problematik. Po krahas saj problematike kemi trajtu edhe një çështje shumë të mirë që ta ndërlidh Sloveni me Maqedoni. Më thonë edhe mediacionin ndërkultural. Me fjalë, dhe më thonë, unë i them këshu, Slovenit i dhem koka ndryshe si i dhem Shqiptarit, ose Maqedonit, ose një populatet tjetër. Dhe më thonë, ai trajtimi, për shemull, po t'i thosh një Sloven dhvi, thot më dhem koka, aje e ka mendimin për diçka tjetër dhimbje koke se sa tek na, ose dhimbje barku. Atje do të thot dhimbje barku ka diçka me zorë, një infekcion abdominal, enteritis, ose diçka tjetër. Tek na do thote më dhem lukthi, vim fjala, ose një trajtim tjetër, dhe më thonë emërtime, edhe duke e ditë këtë, dhe më thonë se gjdo popull, qëfar do të thot me një fjalë, përkëthimi është ma adekuat, edhe kjo është pa me populatën, do më thonë, që shkojnë nga Evropa, nga Evropa juglindore, në Perëndim, edhe trajtimi është krejtësisht tjetër, sa atje kemi problem, për shemull, trajtosh një populat tjetër me këto emërtime, se për shemull edhe tek na mjekët kemi emërtime shumë të ndryshme. Dhe më thonë atë terminologia që ti them shkencore, po jo shkencore në të aspektin e mjekësis, dhe më thonë terminologia latine, ajo komunikimi ndër ekspert, ndër profesionist, mjek, po flasim... Si në gjuhën e popullit, do thoja, ashtu, po... Po kemi edhe një bisedë, si të thosh, dhe më thonë trajtim që disa problematika i kemi në një nivel, dhe më thonë të shqipnume, flasim këtu, ose atje të slovenizume, terminologia latine shkencore. Edhe në të aspektin, pastaj vin e treta, terminologia e pacientit. Se ne themi, duhet flasish në gjuhën e pacientit, që çdoherë pacientit të të kuptoj kur del pacientin nga ordinanca, ai duhet të di se çka ka thënë mjeku. Se diagnoza, nëjëherë pacientit i ndihmon, në të kuptimin diagnoz, po të flasim si diagnoz, është emërtimi latin, që e një gjithë mjekësia, gjithandaj botës, po pacienti do të di se në gjuhën e vetë të kuptoj, se qarë ka, edhe ti pacientit atë diagnosë ja përkëthen në gjuhën e vetë që të kuptoj. Edhe, dhe më thonë, trajtimi këtu ndryshon. Dhe më thonë që, po ti thosh një fjalë që në Sloveni ne e përdorim një fjalë, ne jemi në shërbim të pacientit, ju pacienti. Nëse, dhe të e kemi atë e, sa është tani është diska tjetër, edhe pas edhe nuk kam qenë Sloveni, nuk e di si sistemi. Teoria ndoshta egziston, po raporti këtu tek na, sa e shof me përvojnë që kam, nuk është ashtu si tek na. Unë për vete e kam thonë disa televizione tjera, po edhe këtu tek ju e them, që unë gjdo ditë kur shkojnë punë në mëngjes në rapinës kur qohëm, i lusë Zotit, më zbëj gabim, flasë gabim profesional,
Edhe të jemi sjellshëm me pacientët, se pacienti çdo herë ka drejt. Po anku një herë pacienti, do e arsitoj vetën. Po anku dy herë, do më thirrje në përgjësi drejtori. Po anku tre herë, dikush tjetër, drejtori të thotë, zotëni, si është puna. Korrigjoj vetën, diçka nuk ka në rregull, apo jashtë i bie. Ata që them, do të thonë që atje kjo praktik ekziston, që ne jemi në shërbim të pacientit. Jo pacientit jetë prona jonë. Në atë aspektin, mos banalizojmë çështjen, se është një pronë që ne do kena përfitime materiale. Unë e bëj shërbimi. A jam në atë aspektin privat, apo me koncesion, që i themi, ose në atë aspektin shtetror, sa i përket ju, si pacient, ose fëmija, tretimin e ka të njëjtë. Flasë për në Sloveni, në shtetet e konsolidume, që ka një sistem shëndetësor të shëndosh të mirë fillt. Dhe më thonë, flasin për ditë që është, ndërsa këtu, ka dhe që është që ndryshojnë. Dhe më thonë, privat është krecë si shtjetër, shtetrorja është e stërvjetruar edhe në aspektin e pajisjeve, e në aspektin kuadrove, edhe në ta. Dhe më thonë, që do gjo është tek privati. Sa që sa në fakt të kjo, vërshemull të kolegët e juaj ose të fella mjekësore në këtë rast, nuk ju pyes normal se si jeni të paguar apo jo, po valë kushtet në cilat punoni pagat ndoshta si pas ju shtulta apo mesatare, ndikojnë që edhe pasta ju, jo gjithë dit të keni të mirë osa... Të shi, po të flasë për vetë. Ti kishim... pasur edhe kolegë të juaj, ndoshta këtu, ndoshta do thonë se nuk kam hapësirë, do më thonë, nuk kam kushte ndoshta të mira për punë, dhe çdo gjë shkakton edhe ndoshta shqetësim. Mase edhe ju vetë po thoni se kushtet nuk janë ashtu si që duhet jenë në një shtetë. E keni fjallën për këtu? Për këtu, po, tani ju pësë juve. Sa do ndoshta të ju si pagat e ulta, ose ndoshta nuk do e kishit këtë busqeshje që e keni çdo herë? Si jemi të knaqët edhe të kna. Tashi për tashi, ministri i shëndetësisë që e kam kolegë, kemi fillu bashkë stajin, ka qenë në të grupin e mjekëve kritik ndaj sistemit, që flasim o sistemi konsoliduum, ama tentojmë të bëjmë reforma edhe maj mirë tjetë, edhe në aspektin e pagave kur flasim, nuk jemi të knaqër. Se ne i themi atje përdorim një fjalë, dëvin një punëtori thjeshtë, me gjithë respektin e ti, ta pastron bojlerin, ta kuptojmë ma mirë, janë zirë gurin, në Ljubljan ti merë 60-90 euro. Me zhiro logari fiskale që i themi këtu, ose në zesë, zgjithë e merë. Po të shkoj unë si mjek me një vizit shtëpjake, privat, atë pages nuk e marë, po kam shkollim mbi 20 vjeqar me përvojën. Dhe më thëmë, po ta fillojnë nga fakultetit dheri tek specializimi, është mbi 15 vjetë, gati 20 vjetë shkollim. Dhe më thëmë, atë gjashtet, vlerësimi ndaj pagës nuk është. Jo, me gjithat të keni betimin e Hipokratit, apo jo, ose cili kështu që panvërsisht se si paguheni, tek paguheni. Dhe më thëmë, këtë desha të themë si fundë, po pa marë parasisht sa e kam rogën, a jam i knaqët me rogën, unë atë rogë e kërkoj diku tjetër. Ja kërkoj ministrit si digaster. E nuk bëni greva apo diçka për ti ndëshkuar pacientët se edhe tek ne, po? Por i anulloni vizitat terminet i caktoni nëse jeni ngreva, po thjeshtë si funksionojnë ngreva të jo? Se fjala fjale në qëtë biseda, nëse dhe ishte bisedë spontane? Janë të organizuara, po ne, po të flasë unë si pediatër, ne s'kemi greva asë njëherë. Edhe... Si pediatër? Jo, si pediatër ne s'kemi greva, se gjdo trajtim i fëmijës, pacientit populatës pediatrike është urgjente, në vetë faktin. Edhe po të ketë një problematikë
që nuk është urgjente në të kuptimin e mjekësisë, është urgjente. Edhe nga ky aspekt i protestave ose i grevave, pakënaqësive, grevave, ne jemi të hequr. Ne s'kemi grevë. Grevën ne e bëjmë duke mjeku pacientin. Edhe asesi pacientit tek na, ndoshta mund ta lexoj dikun se kjo shtëpi shëndeti ose ki institucion është në grevë, ama kur vin tek unë, unë nuk do t'ja thëshë. Tek ne është edhe tash mjeku familjar i takon, do me thënë, ose thënë më sakë. Ati është kritisht tjetër. Po, po, tash nuk e di si jo, jo. Të pak janë pediatret, vetëm në për klinikat adekuate, për ndryshe edhe mjeku familjar tek ne është njëtën kohë dhe pediatri, edhe... trajton fëmijet dhe foshnjet prej ashtu, zero ashtu, edhe... Ashtu. Më lartë. Ajo është diçka që ne pediatrët nuk e pranojmë ato, e ama është sistemi që na ka imponu nga mangësia, nga disarësie, sepse po ta marrim edhe kurikulumin e specializimit të mjekut familjar, në gjithë kurikulumin e specializimit, tek na, për shembull, ka shumë kohë të shkurt, qarkullim apo do më thonë, praktik ose pun praktike në aspekt në popullatën pediatrike. Kështu që nuk e edhe ata vete pranojnë që kur edhe krahas asaj që kanë mundësi, edhe ligji ju lejon që të kenë popullatë pediatrike me përjashtim të prevencionit, këshillimoreve, prevencionit, vaksinimit, këto gjëra janë specifike në ingerencën e pediatrit, po ata vetë thonë që të meri jonë është në vinë një foshnje në nora 9 ose nora 12 natës. Ndërko që edhe une, po të isha me një situatë të tilë, të më vinte një i rritur, një i moshuar, me një dyshim smundje zemrës, dhe më thonë flasë për urgjensë, dyshim akut miokard, do të ndjesha vetën të pasigurt, sepse trajtoj një popullat tjetër, ajo është një fush tjetër, protokollet janë tjera. A mjekësi nuk lejojnë apo jo gabime në diagnostikim, si do mos dhe në trajt? Ska që më ndonë? Do më thonë, ajo, edhe falë zotit, do më thonë, kur vepron sistemi, atë që duhum, edhe i dëshira ime dhe ishte që të kontribuoj këtu, sjella të përvoja atje që i kemi në fushën e pediatris, po edhe në fushën e shëndetësis, se sistemi i protokollet janë gati të njëjta, edhe trajtimi, dhe më thonë, në aspektin e fushës sime, dhe më thonë që shumë gjona të detektohen, të parandalohen, dhe më thonë, kemi sistem të mirëfill, që në ka zili gjithë Evropa, e pësë atë përvoj mos të sjellim këtu. Tek populata jonë, flasë populata jonë pediatrike. Se ajo është ajo çështje që duam edhe punojmë edhe do e punojmë. Doktor, besoj që ata që na ndjekin sa do pak kuptua nëse nuk e din si funksionon pediatria në Sloveni, këtu tek ne e din kolegët e juaj, po e din edhe popullata, e kanë mendimin e vetë, si njëra palë ashtu edhe tjetra. Kthehemi ne tek çështja kryesore, duke shpresuar se do kenë prindërit çfarë të dëgjojnë rreth këshillave, informacioneve, sidomos në aspekt të parandalimit, e më pas pse jo edhe diagnostikimit e trajtimit të smundjeve të ndryshme. O ma mërmendja, smundje është smundje, qoftë në Sloveni, qoftë në këtu, ju tha disi, do shta jemrojnë pak më ndryshe, po diagnoza është e njëta, po jo. Me se do këshit filluar ju, cilat janë ato shqetësime më të shpeshta në këtë kohë të vitit të më të veçlit? Me që vinë nga kjo, nga ki shtetë, do më thonë edhe atje i njofë gjendjen epidemiologike shumë më mirë se këtu, po ndryshimet janë shumë dvogla edhe nga aspekti që kemi qenë me një shtet të përbashkët edhe gjendje epidemiologike gati e njëjtë me ca ndryshimet dvogla. Dhe më thonë, shkurt mua beti, tani për tani në këtë kohën transitore që të themi vjesh dimër, kohë e shirëve, ndryshimet klimaterike, dhe më thonë, janë shumë të shpeshta gati edhe mbrenda ditës, janë edhe shumë
të janë shumë të vëlliqme për zhvillimin e tashtu quajtrave virozave sezonale që janë, dhe më thonë, gjitha llojet e viruseve që mund të qarkulloj, sa i përket moshës pediatrike, po edhe në moshat e mëdhaja, edhe nga vetë fakti se kemi edhe kohën covidiane të ashtu quajtur, që nuk do të ndryshoshin, e cila nuk ndryshon diçka sa i përket prevencionit të populata pediatrike, po edhe të këtë rriturit, dhe më thonë janë mjekimi më i mirë, unë themë, është prevencioni, parandalimi, të edukosh fëmijën, si në shpi, si në qerdhe, si në shkollë. Para se gjithat të mbajtën e higjienës. Higjiena personale tek fëmija. Unë e them një fjalë për shembull pacientëve që viroza fillon tek hunda edhe mbaron tek hunda. Po mirë mbash tualetën e hundës edhe higjiena e duarve, pirja e lëndjeve në sasira të konsiderueshme në mbarësi të moshës, veshja tjetë adekuate në varësi të kushteve që janë të sot nuk është problem, dhe më thonë, gjdo print edhe televizionin e ndigjon, edhe mjetet elektronike, telefonat, kompjutrat, dhe më thonë, e disë qëfar kohë do tjetë nesër ose ashtu, dhe më thonë, në saksit mirë, edhe i mbështatet, ne e këshillojmë si pediatrë, dhe më thonë, këtë kohën tranzitore që tjetë veshja shumë shtresore. Në të aspektin në slovenisht e përdorim një fjalë si veshje, si puna e qepës, shtresa. Dhe më thonë, që fëmija, kur shkon qerdhe, ti e vesh në mëngjes me një veshje shumë më trash, se është ftoft, pas taj në orat 12, temperaturat të rritet për shembull 24, 25, dhe më thonë, ai fëmi, po të mbash matë veshje që e ke qunë mëngjes, në drejk, a i do djersitet. Mas dite do ketë temperaturë do ftofat se atjo, edhe në i derë hapët e këshu ashtu, dhe më thonë edhe fëmija është shumë indjeshëm imuniteti i fëmijës, edhe në rrasë se nuk është edhe ki trajtimi i prevencionit që folëm më parë, edhe janë virozat që ai fëmi, edhe po atë fëmi, në filimin e vetë të infekcionit, në rrasë se prindi nuk merë masat, ndalojnë shpi një dit, që mos të zhvillohet infekcionit, të parandalohet, se ka edhe raste që mund të parandalosh, dhe më thonë, ose, dhe më thonë, ta trajtojsh në shpi, mos të qosh në qerdhe, se kemi edhe raste, edhe atje, po edhe këtu gjithëndaj, nga shtipja e vendit punës, se atë lejon pronari ku punon, nësë adi diku, këse ke edhe kësi raste për shemull që ashtu, që nuk mund të lenshë ashtu, edhe jep fëmis një ilaq, ja ullë temperaturën, fëmija kinë se ishnosh, është në qerdhe, edhe është shpërndarës i virusit, tek fëmi tjera, edhe pas një jave ke gjithë grupin e fëmive që janë në atë grup në qerdhe, apo në shkollë, në klasë, janë gjithë në shpia. Pse përfundon një fëmi deri tek pneumonia, ose bronkopneumonia, kur e dim se është një diagnozë jo shumë e rezikshme, por megjithatë kërkon kohë për të trajtuar edhe pastaj disi ngel shumë vite me radhë derisa kthehet në qendje të mëparshme. Tash sa i përket specifikës, do të thonë nga fillimi i infeksionit, se pneumonia kemi disa viruse që janë të predispozicionum që nga fillimi të mund të shkaktojnë një pneumoni tek fëmija, ose superinfekcionet, ose infekcionet sekundare që i themi, se fillon si viroz, rrasë ti nuk e trajton këtë viroz në mënirë adekuate, me terapi simptomatike simbas protokoleve të caktuara, infekcioni mund të vazhdoj nga rrugët e sipër me të frimarjes në rrugët e mesme edhe të poshme që i themi infekcion pneumonie, dhe më thonë me një infekcion të mushkërisë, të kufizuar në një hapsir pjesë të mushkërisë, apo në ato pneumoni që i themi të zjeruara, që mund të
do të jetë edhe në rrezik për shëndetin e fëmijës. Të shohim linja telefonike, do ndërprej eventualisht të janë në ekran, nëse ka të interesuar për t'ju pyetur diçka rreth fëmijëve, rreth problemeve, ose thënë më saktë, marrë një mendim të dytë apo të tretë, më le ta shfrytëzojnë rastin, jemi në linje të drejtë për drejtë, besoj që telefonat funksionojnë, por ngelet ne vazhdojmë bisedën dhe eventualisht nëse ka të interesuar, Me gjithë kënaqësi, sepse ajo do ishte edhe më mirë kur i jep dikujt përgjigje, e din se dikush ka marrë diçka, se kur flet në diçka në përgjithësi, edhe kjo është mirë, sepse çdo kush mund ta gjej veten aty. Po siç tham, domethënë virozat janë këto edhe infeksionet sekundare, po edhe trajtimi, atë që tham, se domethënë po varet edhe nga disa faktor tjerë që i themi faktorët predispozicionues të fëmijës, gjenetik, edhe faktorët socioekonomik të fëmijës, të familjes. Tashi, një komplikim apo një agravim i smundjes, që është edhe një virus që mund të mjekohet në mënyrë shumë ma normale, shumë ma thjesht, do më thënë po të trajtohet ashtu, me një familje që është e konsoliduar, i ka kushtet më të mira, nuk mund të flasësh për një fëmijë që rrjedh nga një familje e vobekt, në të kuptimin që të kuptohemi, edhe po nana ose babaj ose gjyshi, si që i themi ne, se unë e hasa tje dhe në Sloveni, për shembull, kur vinë këta fëmijë që jetojnë, që vinë nga trojet tona, nga Maqedonia, po edhe nga Kosova, po edhe nga këto zona tjera, jetojmë ala në të familjet e zgjerume që i themi, jo prind fëmi, po edhe gjyshet, stërgjyshet, agjallarët, edhe ku di se çfarë, edhe këto familjet e zgjerume tonat që janë, do me thonë, dikush je pi duhanin. Pirje duhanit në prezencë të fëmijës është krimi më i madh që mund t'ja bëj ai gjysh, pavarësisht respektit, se kemi ca tradita, jo se si zgudzon t'i thush gjyshit ose agjës, ose se mos e ndes një cigare. Jo, është krimi më i madh që mund t'ja bësh fëmijës, ta nipit, ta pish duhanin para fëmijës, se fëmija e mushkëritë e fëmijës janë shumë të ndjeshme, edhe nga kushtet klimatike, po të thosh se nuk e ka izolimin e shpijës, e banesës, e shpijës ku është, edhe ajo në t'ikon, po edhe duhanit jetë, edhe një lakshti, dhe më thonë, që janë pasoj e zhvillimit të mikrave edhe, dhe më thonë, qështjeve tjera, ndikojnë tek shëndeti i fëmijës. Edhe këta fëmijë janë matë prekshëm, matë predispozicionum, edhe nga aspekti që thamë ekonomik, ushqyrja, është, ushqyrja është shumë, dhe më thonë, hipokalorike, hipovitamin, shumë pak, dhe më thonë, fruta perime. Edhe mu si mjek më vinë, më dhemë zemra, si të themë me një fjasë, jam indjeshëm në të aspekte, ti themë asaj nane, ose ati prindit, ti themë, fëmijës duhet me idhonë ushqim multivitaminos, ose me minerale, që i duhen fëmijët për zhvillimin e imunitetit natyral, flasim, jo imunitetit artificial me ndimën e ca preparateve, këshu, më thonë, se e di që aj nuk ka t'ja blej, ose në bahë që nuk e ka, edhe ku ta marë. Dhe më thonë, duhet ta kesh parasysh edhe këtë, edhe po t'jena të gjonë, dhe më thonë, këta faktor ndikojnë tek fëmija. Për atë të themi, në zonat rurale, në shëndeti ma i dobët se sa në zonat urbane apo në krye qitet, si që i themi, dhe më thonë se janë kushtet tjera, edhe qerdhet janë ma të kompletume dhe atë gjona, dhe më thonë edhe virozat janë me aspektin më të lejta. Të shfrytëzoj rastin edhe një çështje tjetër që ndoshta s'ka të bëjë me direkt ose drejt për drejt me smundjet e fëmijëve, po mu kujtua aty për aty se tash jemi, dhe më thonë, ndoshta edhe në krizën e gjetike, apo jo, edhe ende po flitet se do funksionojnë shkollat, nuk do funksionojnë për shkakt apo jo të problemeve të mundshme ose eventuale me nxemjen e godinave të shkollës, apo jo, po edhe kopshteve. Si do e këshit komentuar këto, ma mërmenja se fëmijët nuk mund t'i leshojme, po e në një shkollë nëse nuk kanë nxemje? Gjdo? Se pse, për shemblë, se do nëse
Dhe a mendoni se kjo do paraqetash edhe për zhvidimin e mirëfillt të psikofizik të fëmijëve, kur e dim se ndoshta sërish do jemi eventualisht po flas, eventualisht online. Tashi. Apo ndikon edhe kjo? Ja, kemi telefonatën e parë, mund bie kjo pyetje nëse kemi pyetje të shikuesve. Në rregull. Alo? Alo. Mirëmbrëma, urdhëroni. Vjeni në provita. Po? Kam motën, kemi probleme slepo-slevo, për ati. Ju lutem daljani televizorit zërin dhe parashtrojni edhe njerë pyetjen. Pyetja është për dhe në adresë të pediatrit. Urnoni. Kemi problem motën, për ati, du në bëj për ati. Slepo-slevo. Me zorën e verbet, po? A bëhet fjalë për fëmijë? Zotri, bëhet fjalë për fëmijë? Jo, sefte du në bëj për aci. Sefte du në për aci, bëj. Besoj që do kemi kirurg në studio, se ne kemi sonte temën për fëmijë, zotri, nuk di apo na ndjekni. Unë do kësha thonë për zotriun, pamvarsisht, qëfar do problematike shëndetësore, sa i përket popullatës fëmijës, dhe më thonë zora qore që i themi, ose apendiksi në të terminologjin mjekësore, do kësha këshilu, po gjdo dhimbje barku që mban edhe nuk e lëshon, edhe fëmija tjep shenjen që është i smur, duhet shkuar të mjeku i par ma i afert, kërkoni ndimën e par, dhe më thonë që një mjek, po edhe po që mjek familjar, do di shumë mirë me trajtu, edhe mjeku familjar, apo mjeku pediatër, do të jep udhëzimet e më të tjeshme që ai fëmijë të trajtohet në institucionet apo stafate, edhe po të vi fjala, dhe më thonë, në këtë diagnosë që përdorni ju, se do kësha dash që ju si print ose si mbikëqirës të fëmijës mos të përdorni diagnoza po të përdorni problematikën që ka fëmija. Diagnozën e vëndon mjeku edhe mjeku do e trajtoj këtë. Kështu që se nga ki aspekt ju mund po të më thirë një mu në ora 11 natës dhe më thonë më frigoni si mjek edhe unë du të marë masa urgjente që këtë fëmi sa më shpejt ta sjell tek mjeku. Edhe kur të vi ki fëmi tek unë mund gjej një patologi, një smundje tjetër që s'është as pak urgjente. Se kam pas rast edhe po ta ndërlidh me këtë. Do me thonë që vinë me një problematik të tilë, në fund shefti një kapslëk tek fëmija, ose një problematik tjetër e mënirës të ushqirit. Kam pas rast fëmin nga zonat tona që jetojnë në Sloveni, ka artë në ora 9 darkës me një dhimbje ashtu, do më thonë si kolika abdominale që i themi ne, në mjekësi, dhimbje madhe e forte e barkut, edhe kur bëj marë atë anamnezën që i thoni këtu historiku në smundjes, konstatoj që fëmija ka hëngër, si që i themi këtu në fjallën popullor që grosh, fasule, edhe tek fëmija është, dhe më thonë, kjo kiloj ushqimi është i rënd të hajën darkë. Edhe ai fëmi dojë mos, dhe më thonë, vinë në të qështje edhe kryon një fryrje të barku, dhimbje të forta në i herë, po për prindet është një stres që mund të shpesh tjetë shumë stresante në këtë aspekt që mund të ketë frikë. Gjën e parë që i shkon një prindi është dhe më thonë, zore verbet ose në gjuhën mjekësore appendix. Kështu që ma mirë do kësha dash që të përdorni problematikën, dhe më thonë, atë kuptimi, shenjat klinike që manifeston fëmija apo që duken. Jo mos të përdorni, dhe më thonë, diagnozë. Diagnozën do vëndoj mjeku. E juja është që të thirni mjekun e familjes, apo mjekun e fëmijës ku e keni, dhe më thonë, apo në atë qendrën më të afërt, edhe të shtjeloni problematikën edhe pastaj fillon trajtimi ose triazhimi i problematikës. Ka që do kisha për zotëriun? Faleminderit, po.
Falemderojmë edhe zotrinë që paraqit. Neve ngelemi sërish dhe kthehemi në studio për të vazhduar më tej temat e tjera. Vetëm një këshill nga ju ose një konkluz pse jo nga gjithë ajo që pam gjatë pandemisë, fëmijët në shkollë nuk shkonin, kishim mësim online, si duket prapë, do kemi ndikoj kjo në mirëmbajtjen e shëndetit, ose të thënë më sakt, ndikoj apo jo negativisht të fëmijët, dhe pse jo edhe të shëndetit? Në të aspektin negativ, do të thoja, edhe shëndetin e fëmijëve. Unë kam, do më thënë, si pediatër, po të marë një fakt, do më thënë, në kontrolimin sistematik që e ka bënë fëmija, vim fjala, në klasën e 6, ka pas një x peshë, edhe korelacioni mas në mbi peshë gjendjes epidemiologike, dhe më thonë që ka qenë pandemia edhe dhe më thonë kufizimet sa i përket COVID-it, ka ardhë në sistematikën në klasë të 8, kemi në klasën e 6 edhe në klasë 8. Dhe më thonë është një diferencë, një vjetë që gjithë 2 vjetë. Kam pas rast që ka pas fëmija një rritje të mbi peshës plus 20 kg. Ta shi imaginoni një fëmi i kësaj moshe, dhe më thonë të ketë 20 kg. Që do të thot në një përgjigje më të thjesht, një fëmi apo një i rritur një qese, po ta marish shumë, 20 kg e mban 24 orë. Zemre fëmijës që nuk është e dedikume një peshe të atil. Mos të flasim për organet tjera, zemra, si që them, lëkura, veshkët, ente gjakut, e shumë tjera. Dhe më thonë që është një, dhe më thonë, aspekti shëndetësor. Shumë pak kanë pas, dhe më thonë, aktivitetet fizike. Shumë kanë pas përdorimin e mjeteve elektronike. Ta shi kur bëj pyetje fëmijës, ose në shkollën e mesme, ose në 8 vjeçare, sa orë je në ditë, dhe më thonë, kjo është një problematik i madh mjekësor, dhe më thonë, përdorimi i mjeteve elektronike. Po është edhe një problematik këtu, jetojmë kohën moderne elektronike. Shumë sime shkojnë përmes online, ma dhe si duket nëse e prap do kemi po. Internetit, dhe më thënë në këtë aspekt, po, unë flasë në të aspektin shumë, zvugloje në maksimum përdorimin e jashtë mësimor, edhe atë mësimor të bësh me pauza, që mos kesh dëmtim të pamurit një, e dyta, dhe më thënë, dëmtime që kanë këta mjete. Dhe më thënë, këtu kemi pas shumë. Dhe më thënë, aspekti, edhe aspekti shëndetit të përgjithshëm të fëmijës, ka pas keqësime të dukshme, përdorimi i mjeteve elektronike me gjithë problematikën që mund të jep tek fëmiu, tek moshat më të vogla, ka një ndikim edhe dëm edhe më të madh, dhe më thonë në të aspektin e zhvillimit të trurit, tek më të mëdhejt, dhe më thonë dëmtime krejtësisht tjera, në varësi të moshës, dhe më thonë që kjo, pastaj kemi, dhe më thënë, shëndeti mendor nga problematikat të shumë lojshme, psikike, deri në depresione, deri në smundje të rënda, psikike e shpirtnore që kemi pas edhe raste që kanë përfundu. Dhe thosë, eventualisht nëse kemi sërish të mësim online, po flasë nëse kemi, atër letë kenë kujdesë sa qëndrojnë fëmijet në telefon apo në... Ne si pediatër jemi shumë kritik në këto, edhe unë do kësha lutë, dhe më thonë, çdo institucion të shtetit, edhe të ministrive, dhe më thonë, që të bënë maksimumin, kur të themi, si ajo puna e shkretirës së Saharës. Në çdo shkretirë kemi një oaz, oazër le tjetë vendi ku do të jetoj, do të veproj, do të funksionoj, dhe më thonë, jeta sa ma e shnosh e fëmijët. Dhe më thonë, ajo tjetë oaza që kufizimet letjen në të kohën kur janë fëmijët, dhe më thonë që ta kenë po dashëm edhe në zemjen, edhe gjdo kush që mund t'i takoj fëmijës që procesi edukativo arsimor, edhe aj aspekti shëndetësor i fëmijës mos preket.
një fëmi i shënosh, në aspektin gjinor, është një nane shënosh, është një print i shënosh, mas 10 vjetës, 20 vjetës, 30 vjetës. Një fëmi i shënosh, është një print i smur, një popull, jo i shëneqëm. Mendon një fëmi i smur? Po të marrish një prevencion tek fëmia, dhe më thonë, pas 10 vjetës kemi ku një gjenerat tërë. Unë s'jam kunder, dhe më thonë edhe si mjek, nuk jemi kunder për çdo prevencion, për çdo parandalim, edhe të moshat madhore, ama të këfëmija është, rezultati është shumë i pashë. Edhe në atë aspektin, dhe më thonë, individual si fëmi, po edhe në aspektin socioekonomik si shoqëri. Dhe më thonë, këtu jep një denar, dhe fjala, për ta parandalu një smundje ose një efekt negativ që mund ndikoj në shëndetin e fëmis, mas 20 vitesh nuk do t'japish të hargjosh aparatura moderne, sofistikuara, trajtime të shtrejnëta për trajtimin e një smundje, si që për shemull, kur folëm parës, do me thënë, një fëmi me një mbi pesh 20 kg, mas moshës 10 vjeçare, dhe më thënë nga aspekti i faktorve të riskut, mund të krijoj, dhe më thënë mund të paraqitet ka i fëmi diabeti tipi 2. Mund të imaginoni një fëmi 2-13 vjeçar me diabet të të haj ilaçe, ose me gjithë komplikimet, besoj që këtu prindet më kuptojnë, në rase çdo i diti, dita familje, ka një me problematik, dhe më thonë me diabet tipi 2, me gjithë komplikimet që mund të sjellë, çfarë koste i sjellë shëndetësisë. Po ta parandalojmë këtu. Dhe më thonë, mënyra e parandalimit më veç dihet, po e sharua. Doktor, do ju ndërprej këtu për të vazhduar tek një mendim të juaj nësa i përket, zdi sa juve ju bije në sy shumë grupe në rjetet sociale, sidomos, besoj që nuk do më keq kuptojnë se është ndonjëherë mirë, ndoshta atë këmbejnë informacione nënat mes vete për ilaçe të ndryshme, për trajtim të ndryshëm për fëmijët e tyre, po kemi linje telefonike, sa i përket këshillave që gruaja, grujas ose nëna, nënës i ajë përmes rjeteve sociale, sa ato mund të jenë njëtën kodë dobishme, për shumë më shumë të rrezikshme, por pasi që të dëgjojmë shikuesin, rregull? Po. Alo, nëse jeni në linje, urdhroni. Përshëndetje. Gjithashtu urdhroni. Po, po ju dëgjojmë. Desha të pyes pediatrin, a mundet një fëmi me temperaturë të vakcinohet? Faleminderit për pyetjen. Pyetje shumë korrekte. Fëmia me temperaturë që do të thot me një smundje virale apo bakteriale akute, nuk shilohet të vakcinohet. Do me thonë, për një kohë, deri sa të kaloj ajo faza akute, do me thonë, ne themi këshu një javë, 10 ditë, maksimum 14 ditë, në varet nga smundja që mjeku konstatonë. Dhe se flasim që folëm parës për një pneumoni është diagnostikume, flasim pas mjekimit. Dhe se fëmija do të marë trajtim mjekësor antibiotik, dhe më thëmë flasim nga 10, më mirë, më sakt, dhe më thëmë 2 javë dheri në 3 javë pas antibiotikut mund të vaksinohet. Sepse imuniteti i fëmis në të fazën akute, shumë, do më thonë, dëmtohet nga vetë virusi se organizmi i fëmis e lufton infekcionin, edhe antibiotiku që vinë nga se kemi një infekcion bakterial, edhe aje do pëson imunitetin e fëmis, sa që në këtë fasë nuk indikohet vaksinimi, masi të mbaroj antibiotiku, edhe fëmija të përmirësohet gjendja shëndetësore, do më thonë ajo hapsirë që thamë, do më thonë, 2-3 javë më varësi nga infekcioni. Do më thonë, po tjetë fëmija me një infekcion respirator, si që i themi, virus,
pa temperaturë, me hund, me kështu gjona, nuk është një kontraindikacion absolut, në rrasë se nuk ka flasim smundje tjera shoqëruse, nuk është një kontraindikacion për të vaksinu. Në varsisht kur flasim për vaksinat të kontraindikohet vetëm vaksinat e gjallë, të ashtu quhet. Sa që sot, dhe më thonë, në këto vaksinat që janë të, që flasim vaksinat e obligushme, të liqshme, për fëmit, ja futën në vaksinat që janë vaksinat të ashtuquajtura të vdekra, që nuk janë të rezikshme për fëmijun. Rego, falemndrojmë shikuesin. Ishim tek këshilla që nëna nënës ju a jep... Unë të kësha thënë këtu që këshilla... Njëra tjetërës duke u dashur normal të ndihmoj, dhe me thënë, qofte dhe ila që përmendën shpesh. Kështu që unë do kësha thënë ku edhe jam në ta se gjdo her mjeku kur e shkruan recetën, e shkruan individit, personit, pacientit, edhe ajo recetë nuk i dedikohet as kujt tjetër. Dhënja i ilaçit. Unë do kësha thënë vetëm, të shi, po ta bëjmë këshu, më thënë, vetëm një ilaç me që e tha zotriu, fëmija me temperaturë. Mund t'i apish dikuj tjetër ose t'i thush se nuk ka, edhe t'a shi barnatorja në 12 natës është e mbyllët, edhe kumshia e ka ati laqë, mund t'a marish për një herë t'i apish fëmijës edhe nesën dhe shkosh në barnatore dhe shkosh të këmjeku, dhe t'a marish recetën dhe t'a blesh i laqë. Po i laqë tjetër nuk e këshilojnë. Dhe më thonë, këmbimi, dhe më thonë, si që përdori edhe personi më parë, dhe më thonë, diagnozën, se ne vrejat shumë, dhe më thonë, që personat në të mënirën e përvojës jetës, ose në të mënirën laike, vëndojnë diagnoza, të ashtu quajtura, edhe në basta saj, ka një njohuri se mjeku ja ka dhe një ilaq për një diagnoz, edhe me ndonë sa a ilaq, kur a i dishon për atë diagnoz, mund t'i bëjmë mirë, një x personit, atë nuk e këshilojmë as pak, se prap shkoj të teza, receta edhe ilaqi i rekomandohet pacientit në një smundje të caktuar, në moment të caktuar. Çdo smundje nuk ka të njëjtin trajtim. Janë disa faktorë që mjeku vendos për një ilaq, edhe nuk është një, si të thush, një formulë që çdo herë njëtin ilaq e shkruajmë, që të mund të mbartim ndër familje. Mjeku pa këshilon, dhe më thonë, ilaqe që mund të ketë një familje, një prind në atë barnatorën të ashtuquajtër barnatorën e shpis, për një ndim të shpejt, të mirëfilt, që çdo smundje nuk kërkon trajtim më një herë, po ta lidhim prapë. Një fmi, edhe po ta mjekosh, edhe po mos ta mjekosh, dhe me thonë, tre ditë do ketë temperaturë. Temperatura do e bëndë vetën, po. Kështu që temperatura nuk është smundje, ta themi me një fjalë, nuk është shkak që duhet me ikë të këmjeku, është smundja shoqëruse, kola, temperatura, janë shenja klinike të një smundje, kështu që nuk duhet. Shkojmë me këngëdhimbjet e fëmi, gjithë një më te përdëgjojmë fëmi që ankohen nga këngëdhimbjet, si e shqaron pediatria këtë? Ta shi këngëdhimbja si vetë... Se ta shë është si tem e gjerë, pastaj, edhe këngëdhimbjet edhe tek fëmijit klasifikohen se këtë këne, po më intereson këto këngëdhimbjet e përdiqme, ndoshta jo aqë të forta për tek fëmijit, interesantë. Unë do të marrë disa shembuj, për shembuj. Se minutat për ikin, doktor Jazi, e kemi edhe 7 minutat. Këngëdhimbja tek fëmija është, do më thonë, në varsi nga mosha, ta shi, po të flasim për moshën shkollore, do më thonë, pediatria është një ocean, sa që është përgjigje, asë njëherë nuk kemi përgjigje këshu adekuate, një dhe një janë dhe. Atër qëfar të bëjmë nëse fëmija lëngon nga koka? Ata zëmë klasa e 2, 3, 4. Klasa e 2, 3, 4. A mund tjetë prej stresit, prej do shta... Atër dhe shatë temë se... Për problemeve me sy, apo thënë më sak nuk ndihet rahat në klasë dhe pastaj... Problematika shkollore, trajtimi i kokë dhimbjes, dhimbjes barkut, edhe problematika tjera,
nga vetë që mund të ketë një esencë, një smundje tjetër që mund të fshehet mas kësaj dhimbjes kokës, që ne si mjek në bazë të anamnezës duhet me seriozitetin më të madh ta trajtojmë fëmijën, ta pyesim kur dhem, si dhem, domethënë që janë disa çështje që neve na ndihmojnë, po edhe prindit, po kur përjashtojmë tashi ta marrim kinse përjashtuam një patologji, një smundje të mundshme, atëherë na vjen, domethënë që ajo patologji mund të jetë edhe nga kushte se si ndihet. Por konsultim me mjekun gjithsesi apo jo? Patjetër. Po shkoj me shikuesin e radhës. Alo. Alo, në mbrëma. Në mbrëma, urdroni. Një pyetje doktorit. Gjithsesi mjeku është këtu për ju? Po, në lidhje me vaksinat. Urdroni. Mi mbraman, ju përshëndesim. Jeni respektuar. Një lidhje me vakcinat të cilët u jepen fëmijëve viteve të fundit. Shumë prind të ankohen që pas marjes së vakcinave ka ndryshu shëndeti i fëmijët, bile mendojnë se janë shkak për disa sëmundje si sinon Down edhe disa sëmundje tjetër. Tjera, patologjike. Këtë smundjen që thatë një herë dhe një herë përse... Downs. Aha, po. Downs syndrome. Po, kishte fjallën, apo? Sa është kjo e vërtet, se përfolesht në Maqedoni disa vite më parë, edhe bojkotojshin edhe vakcinat e rregullta. Ju falem deri të paraqitje, doktor. Si do e këshit komentuar ju këtë? Deri tashi, shkenca ose mjekësia, ose na si pediatër, ose une, po më pyet, 20 vjetë kam përvojnë këtë, edhe 20 vjetë që vaksinoj fëmi, smundje Downit është një smundje krejtësisht tjetër gjenetike që s'ka asë një bazë shkencore që të ketë një lidhje tilë. Po edhe disa të meta tjera, dhe më thonë një smundje tjetër, autizm, po ta keni ndigju, dhe më thonë, e lidhin diçka me këtë. Do më thënë, nuk ka, tashi për tashi nuk kemi asë një, do më thënë, vërtetim shkencor që vaksina shkakton një smundje të tilë. Down, këtë herë parë në 22 vjeçarin që punoj si mjek, të një eksiston, të këne është eksiston kjo, pa jo të gjithë normal, po mirë që ju pyeti jam në ndimin e juaj. As pak. Se populata një kohë filua një pjesë dërmuese. Prindit ja këshiloj, do më thonë që kjo smundje nuk ka të bëj asë një farë lidhje me një vaksin X, qëfar do vaksinët jetë. Vaksinët të shi me gjithat frigën ose atë si prind, janë aqë të pastra në atë kuptimin, dhe më thonë, e prodhimit edhe të inxenjeringut, dhe më thonë, mënyrës së prodhimit, sa që... Atëherë unë do e formuloj pak më ndryshe pyetjen. Eventualisht ka apo jo ndonjë efekt negativ nga vaksinimi, por nëse po në cilat raste dhe ndodhë ndonjëherë apo jo ndonjë efekt negativ, se edhe ato i dëgjojmë apo jo? Unë më mirë dhe kësha thonë këshu, dhe më thonë, 20 vjetë që punoj, edhe 20 vjetë vaksinoj, unë vetë, edhe motra që punon turnus me mu, do me thonë, një efekt ansor të vaksinës të tanishëm, ose të më vonshëm, përveç se një, do me thonë, reakcioni lokal që i themi ne, në vendin e shpimit, që ma shumë e vrej, tek fmit, sa do pak moshat në shkollë, do më thonë, parashkollore, do më thonë mosha divjeqare, deri në mosha parashkollore, që janë madhë vedishëm edhe shtërngojnë krahun edhe ose në kam, në lase bëjmë atë vaksinën në muskuit e kamës, do më thonë që është në vendin e pickimit se bën shtërngimin e muskuit. Do më thonë kjo. Në temperaturë të rallë, që po të marim në të aspektin shëndetësor, prapi themi i këshu, që kur të trupi reagon me një temperatur, imuniteti i trupit zgjohet dhe kryon antitrupa, që i themi luftëtarët e trupit në të fjallën populore, që të mërohet nga smundja që është vaksinu, kryon atë mbrojtjen e vetë, po edhe nga smundje tjera, do më thonë se temperatura nuk është
nuk është asgjë, temperatura është e mirë të ketë fëmia. Mu më frigon, i nderuar shikues dhe gjithë shikuesit tjerë, kur një fëmijë ma sjell nëna në krah, edhe s'ka temperaturë, edhe është i dopë. Ai fëmijë më frigon. Fëmija që ka temperaturë nuk më frigon. Rego doktor, po ju lejove juve, 2-3 minutat e fundit ta rëmbullaksoni me ato këshida që mendoni se duhet dhe keni dëshirë normal ti plasoni para shikuesve të Provitës, nga se termini rezervuar për emisionin Provita, po ik i shumë shpejt për ndryshe. Unë e kësaj pjetë që shumë përgjithsume, nuk i kam asë njëherë të qef, i kam ma pjetë shumë ma direkte, se ma mirë... Kjo ishtë të tjeshtë, më zdëri unë, se jam minuta tikin, po ja, atërse... Ma mirë di me u përgjish, po këshilla... Atër shkëm shto me këshilla nësaj përket, përmendet për andalimin, po thjesht ajo që më sinqerisht me ndoni se është problem në vete. Sepse shpesh vini këndej, dini edhe problemet tona, po smundjet janë të njëjta. Smundjet janë të njëjta, çdo herë flasim për prevencion. Do më thënë kushtet e mënyra e të ushqirit, janë edhe disa, do më thënë tashi, barnatorët kanë edhe preparatet të ashtu quajtura që për rritje në imunitetit. Kemi fëmi se tashi nuk shkon çdo gjë në atë mënyrën natyrale. Kemi edhe raste kur duhet me intervenu, dhe me thënë, në të aspektin e preparateve që jepen pa recet, dhe me thënë, që dhe mështë tash vitaminat e ndryshme, mështë i përmenë në sezonin e vitit, që japi që direkte shumë shkort, ju lutëm se, edhe vitamina D, duhet apo jo ti marim tani vitaminin D, gjatë stinës flasë për familje, apo jo? Indikacioni se i përket vitaminës D është zjeruar shumë, tash i ne e këshilëm jo aspektin pediatrik, po edhe aspektin e pediatrisë shkollore, tash të quajtër, dhe me thënë të shkollarve edhe të rriturve, edhe në të aspektin e prevencionit të COVID-it, është të regu si një ilaq ose si një prevencion shumë krahës vitaminës C, që është një vitamin i njohur edhe nga përpare, edhe në të originën, do me thënë, e vetë nga zarzavatet edhe frutat e perimet e këtë qanat, në më thonë edhe në të aspektin se ka print për shemot që nuk e ka mundësin ma të ushqimet, edhe e dim që ushqimet gati që vinë të knanë në diqan ose në ato, nuk e ka në të sasin e vitaminës të ashtu qëtër, se e dim mirë sistemi se si bëhat ajo, po ne themi shumë, unë preferoj ma shumë, në më thonë, them, frutat perimet që janë të prodhimi shtëpijak lokal, sa aty e din që janë të... Gjithi me pak fatkecisht të kemi, po gjithi me pak i kemi. Ajo, pa jo është fatkeci tjetër, se këshu ma mirë që këmë të blejmë pazar, në pazar pas të blejmë fruta që janë të prodhur në mënirë edhim se si, që nuk gjdo gjo ka vetëm vitamin C. Ne i po themi artificiale, ashtu i vje, po. Gjdo gjo mund ketë, për vetëm vitamin C nuk e ka, edhe këshu që duhet të bëjmë, dhe më thonë, atë dhënjen e ashtu quajtur artificiale me preparatet e multivitamin ose vitamina D që tani përflitet shumë, do më thonë nuk besoj që dhe ti ketë bënë dëmë, veç se të mira fëmi në atë fazën zhvillimore, apo flasin pediatrike, parashkollore, foshnjëria, edhe në atë aspektin e shkollarve, edhe më të rriturve, do më thonë kjo, anë tjetër, si që kemi folë, mos të përsëritëm e gjithë prevencionet që kanë vlejt edhe vlejnë edhe i këshilojmë si mjek edhe si ekspert të kësaj, dhe më thënë, në këtë kohën që përjetojmë që ala nuk jemi lëshuar, dhe më thënë, nga kjo smundje e shekullit, Covid-i, Do nëse shëmbate shpallën si gjdukur, po me gjithat e mende, ja, gjdo dit në vini informacionet rreth 100 personave. Tashi për tashi nuk themi këshu, po vetëm flasim që ka kalu në atë aspektin endemik si që puna e gripës sezonale, ama, dhe më thonë, ngritjet ulljet e veta, edhe prapë edhe këtu do të lidhemi me jo mos, por vaksinimi është prevencioni më i mirë i parandalimit, flasim për komplikimet më serioze, tek pediatria prapë të them, dhe më thonë, çdo fëmijë, lusë prindet, dhe më thonë edhe atë e kemi këshill, pas kalimit të COVID-it, po sa do tjetë asimptomatik tek fëmiju, këshillojmë që një muaj në fundit mos të merret me aktivitet fizik. Doktor, Sali,
Ju faleminderit që ishit në provita, shpresoj se sërish do ju kemi praf, por ndoshta tani do flasim ose radhën e arshme, ndoshta konkretisht për ndonjë smundje, se kështu shumë pyetje, shumë poja që nuk mund të takojmë çdo herë, apo jo. Ishte kënaqësia imja, faleminderit edhe juve. Faleminderit edhe një herë. Shikues të nderuar, kaq për sonte, shifemi të anën e arshme, deri atëherë kuptohet mirëmbeçje.